Sfar kanë për të thënë. Mirëmëngjesi miq të Klan Kosovës, organizata IMPO ka disa ditë që ka nisur një fushat në kuadër të programit për qeverisje të mirë. Më shumë detaje na jep përfaqësuesja e IMPO që e kemi në studio që është Valentina Abazi. Mirëmëngjesi, mirëseerdhe Valentina. Mirëmëngjesi, mirëse ju gjeta. Keni nisur një fushat në komunën e Prishtinës dhe në Ferizaj dhe pse bashkë në këtë kohë? Po e llogarisni me të bëhet një përgatitje më e mirë e shpenzimit të buxhetit në këto dy komuna në pjesën e dytë, do thotë me rishikimin e buxhetit apo është fjala për vitin e ardhshëm, buxhetin e vitit 2018? Në rregull, përshëndetje. IMPO si organizatë e cila fokus veçante ka qeverisjen lokale, në kuadër programit për qeverisje të mirë, ka fillu fushatën buxhetimin me pjesëmarrje për vitin 2018. Koha, periuda kohore e cilën ne kemi fillu fushatën, ka qenë e qëllimshme për shkak që prej muaj të arshëm, datën 15 maj, datat ligjore, do me thonë cilat fillojnë, janë ku qytetarët kanë drejt për me dërgu kërkesa, drejt organeve komunale, ku duke fillu prej Komitetit për Politike Financa, mandej kryetarit komunës dhe kuvendit komunal. Janë datat e caktume për se cilin organ, ku ata mund të adresojnë kërkesa për arsyet ndryshme, ku ata mendojnë që duhet me u investu ma shumë, ose duhet me u shpërnda bugjeti komunal. Mirë po me bugjeti e pjesës së dytë të këti vitë, apo vitit ardhshëm? Për vitin e ardhshëm, për vitin 2018. Dhe prej cilës datat a kanë mundësi, prej 15 majit të përmende? Po, prej 15 majit deri në 30 qershor në Komitetin për Politikë dhe Financa, prej 30 qershor deri me 1 shtator në do me thënë të kryetari i komunës dhe prej një dherën 30 qator të kuvendi i komunal kanë drejt me i adresu këto kërkesa. Ideja, do me thënë, e krejtë kësoj fushate është që IMPO me arritë dhe me inkuraju dhe me informu qytetarët për rëndësin dhe pjesëmarjen e tyre në hartimin e bugjetit komunal për vitin 2018. Do me thënë, na gjatë kësaj fushate kemi me shpërnda broshura me qytetarë, kemi me organizu takime me qytetarë me përfaqësues të bashkisë lokale në të dy komunat për me informu ata se si mund me qenë pjesë e procese, do me thonë, për hartimin e bugjetit të ardhshëm, se si ata mund me qenë pjesë, është duke marë pjesë në dëgjimet publike cilat i organizon komuna gjatë muajit gusht shtator, duke dërgu kërkesa në këtu, do me thonë, drejt komunës, organeve komunale, ma ndej kur data cilat i përmena dhe ku organet komunale se ku ata mund të i dërgojnë këto kërkesa. Arsyeja? Po, pse duhet në tri do të tri kërkesa me i botë të njëta, duhet një në zyren e kryetarit, një në kuvendi komunale? Jo, më vetëm afate ligjore, po. Se duhet tri afate, do të që ata kur do që të kene një kërkes ose një... Po, me i dërzo. Kur do që kanë nevojë të paraqesin diçka, mund të i shfrytëzojnë do të tri afate, kanë tri mundësi për të bërë këtë. Po, arsyeja pse na kemi fillu pse na kemi vendos me fillu me një fushat tjil, është përshkak se që një kohë gjatë im po vetë se monitoron gjitha dëgjimet publike, takimet me qytetarët dhe gjithçka që komunat përgatisin drejt qytetarëve që ata t'jen pjesë e proceseve vendimarëse në komunë. Ne kemi vendosë përshkak se kemi vrejqit në dëgjimet publike, takimet, ka pjesë marit dopt të qytetarëve. Arsyet mund me qenë ndryshme, mirë po ne kemi hasë që dhe komunat nuk i respektojnë gjitha afatet, do me thonë obligimet ligjore cilat parashien me ligjin për financa dhe për gjithësi, gjithashtu si dhe me qarkurën bugjetore cilat i parashien komunat me i respektu. Për shambull, nuk kemi hasë në asë një raport dhe rrimtash prej komunave, ku ata kanë dalë që pas dëgjimeve publike, me i tregu publiku gjerë, që bugjeti komunal
është hartuar në bazë të këtyre kërkesave të qytetarëve. Që nuk kupton asnjë komunë nuk i ka marrë parasysh këto kërkesat ose nëse kanë qenë pjesëmarrës në dëgjime publike të organizuara dhe ajo që ka dalin nga aty nuk është marrë parasysh? Ne nuk e dim nëse i kanë marrë ose jo parasysh, por nuk na kanë treguar se cilat kërkesa i kanë marrë parasysh, se munden qytetarët me dërgu kërkesa për një lagje të caktuar, nëse është investuar në atë lagje ose jo, ne nuk e dim nëse është investuar për shkak një kërkese të një qytetarit ose të shumë qytetarëve ku është nevojë e veçantë, domethënë, rregullimi një lagje ose çfarë do tjetër. Rast konkret e kemi këtu mbi kalimin në komunën e Prishtinës, i cili është ndërtu, mirë po ka rezultuar si dështim për shkak se nuk kem pyet, domethënë, qytetarët nëse mbi kalimi është i nevojshëm ose jo. Mbi kalimi te shkolla e mjekësisë, po, te rrethi në hyrje të Prishtinës. E na e shohim që nën kalimet janë shumë më efektive se sa se sa mbi kalimet. Kështu që për atë na po duajmë që qytetarët me qenë pjesë e këtij hartimi të buxhetit për shkak se qytetarët janë ata cilët e dinë më shumë nevojat për qytetin, lagjet ose ndryqimin, çfarë do gjatë që mungon. Apo i shfrytëzojnë vetë qytetarët këto mundësi që i kanë që ju ofrohen? Qoftë përmes dëgjimeve publike, qoftë përmes paraqitjes së kërkesave si në këtë rast që keni organizuar ju fushatën për vetëdijen e tyre. Po, gjatë monitorimit, siç thash, ne kemi hos në një pjesëmarrje jo shumë të kënaqshme të qytetarëve në këto dëgjime, pavarësisht asaj që komuna e ka bënë njoftimin në për siç edhe kërkohet me kanë qenë të rregullta komunat? Po, gjatë njoftimit për dëgjimet publike, mirë po ndoshta qytetarëve që janë dëshpëruar për shkak se nuk kanë hasë ndonjëherë ndonjë zbatim të kërkesave tyre. Unë nuk po mundem me thonë. Nëse kanë qenë pjesëmarrës në një dëgjim publik dhe nuk është marrë parasysh, pastaj po, nuk i kanë ndjekë këto, nuk kanë shkuar në dëgjime të tjera publike. Për atë mund na thonë që janë zhgënjur rreth kësaj. Mirë, po pavarësisht kësaj, nëse qytetarët duhet me ndryshu këtë mentalitet për shkak se nëse ata vetëse janë këmbgulës në dërgimin e kërkesave, duke qenë pjesë e këtyre dëgjimeve publike, atëherë nuk mbetet faji i qytetarëve, por mbetet faji i organeve komunale, personave të autorizuar, cilët vetëse nuk po i përmbushin ato, domethënë, kërkesat e qytetarëve për cilat ata janë të thirrur. Ka projekte komuna e Prishtinës ose Ferizajt, me që në këto dy komuna ju do të zhvilloni fushatën dhe i monitoroni këto dy komuna, ka projekte që janë realizu tamam prej qytetarëve pas kërkesave të qytetarëve, apo nështë kanë janë përputh planifikimet e tyre me kërkesat e qytetarëve? Janë përputh ndoshta me kërkesat e qytetarëve, mund të më thonë se nuk, siç e thash edhe më herët, nuk e din që ndonjëna prej këtyre dy komunave ka dalë me një raport dhe ka thonë që sipas një kërkese gjatë kësaj periudhe kohore nuk e kanë publikuar. Nuk e kanë publikuar. Dhe më me shfrytzu rastin këtu që pavarësisht asona që im po ka shtriri në, vetëm në këto dy komuna, procesi është i njëjtë për gjitha komunat e Republikës së Kosovës, dhe unë i bëj thirrje gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës që të jenë pjesë e pjesëmarrës në hartim, në procesin e hartimit të buxhetit, duke dërguar kërkesa drejt organeve komunale dhe duke qenë pjesë e dëgjimeve publike, të cilat janë shumë të rëndësishme për gjithë qytetarët. Po, ndërkaq fushata e thatë më herët që do të zhvillohet duke shpërndar fletushka që janë sigurisht njoftojnë qytetarët, bëhet thirrje që ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre, do të do dilni në terren. Po, gjithë ditë, tash veç tanën ka fillu fushata, ku do të kemi një intenzitet më të madhë në rrug, duke i shpërndarë brëshurat, duke fol me qytetarët, se ideja nuk është vetëm ja u dhoni co pletër, për mi ju të regu pak sa e rëndësishme jënë këto data ligjore, edhe si ata mund me qenë vendimarës, pjesë vendimarjes në këto procese. Do me thonë, përveç kësaj, kemi me organizu dhe takime me grupet ndryshme të personave ku na me ju të regu gjithashtu për rëndësin e krejt këti procesi. Gjithashtu në broshur është e paraqitur në dhe forma se si qytetarët mund me e shkru, do më thonë gjitha hapat se qysh mund me dërgu kërkesën, si me e shkru. Edhe në formë elektronike, do thotë mund ta bëjnë, s'ka nevojë të paraqiten vetëm. Jo, jo, është kërkesa direkt, po, me dërgu direkt në komunë fizikisht paraqiten atje. Mund me pa edhe në formë elektronike mënyrën se si ata mund me shkru kërkesën. Po, ma ndej shqyrtohen, ose pritni që të merën parasysh në fund të vitit, kur edhe planifikohet bugjeti për vitin e ardhshëm? Po, do me thonë,
synimi jone është që me arrit, me rrit numrin e kërkesave drejt organeve komunale, edhe gjithashtu numrin në dëgjimet publike. Pasi që njëri prej fokuseve kryesore të IMPOS është qytetari si pjesë e vendimarrjes në do më thonë procesin ndryshme të komunës. E thatë që ju këtë fushat po e bëni me qëllim të vedisimi, do të nuk është shfrytzuar atë sa duhet nga qytetarët, me që të atë sa keni informacion, qëfar kërkesa kryesisht janë bërë më herët? Ndonë se numëri vogël, sigurisht, sepse duke që numëri vogël, ju keni njësë, do të me e keni marë këtë fushat dhe për me i vedisu ata që me shfrytzu këtë mundësi. Derim tash, na muj me thonë që sa kemi mujtë me dëgju gjatë dëgjimeve publike, kryesisht kanë qenë kërkesa për rrugët, do në thënë që shtetë urbanizmet, planifikimit hapsinor, ku qytetarët nuk janë të kënaqën me parcelat të ndryshme, ose me ndërtimet cilat janë duke u bëhë kove të fundit, e kështu me ratë. Për shembull, kemi pasë në problemet shumë ta në lagjën matin e, këtu ku qytetarët kanë pasë ankesa ma shumë, saj përket kësoj lagje, kërkesat të ndryshme, qofshin ato personale, qofshin ato në të mire në komitetit, ku do me thonë gjithë banorve cilë të janë në atë lagje. Po, dhe me që tash është në vitë zgjedhor, do të jemi pak para zgjedhjeve lokale, a do të që do të ketë takime më të shpeshta të drejtuesve të komunave me qytetarët? Takimet cilë t'jënë para para me leqë, do me thonë këtu afatit ligjore, më bëhen do se do, mirë po në këtë vizë gjëdhurna në ashtë i mundim me po një intenzitet ose një interesim pak matë matë të komunave, mirë po kjo zdo të tho që do t'i lëkunda ta prej përgjithsive që i kanë drejtë këtyne dëgjime publike. Se që ka bojnë ata për, do me thonë, saj përket interesit ty në personal. A bojnë të logaritët që po e bojnë vetëm për fushat? Nuk përdejnë. Apo jo, ju thatë që Prishtina ka qenë regullë saj përket organizimit të dëgjimeve publike. Pavarësisht që interesimi që fëtorve nuk ka qenë shumë i madhë. Të dy komunat kanë qenë të regullë të në organizimin e dëgjimeve publike, mirë po pse qytetarët nuk kanë qenë pjesëmarrës, numër i madhë qytetarët nuk kanë qenë shumë pjesëmarrës, atëherë kjo mbetet faj i qytetarëve në një formë, edhe në formën tjetër, po edhe në formën tjetër është edhe i komunës për shkak se qytetarët janë zhgënym, nëse ata nuk janë pjesë e këtyre dëgjimeve publike, ata janë zhgënym për shkak se kanë shumë pak besim në ato që komuna mundet të me jarë realizuat për në kërkesat. E qartë, faleminderit shumë Valentina që ishe pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit juve. Faleminderit dhe juve për momentin, ritakohemi nesër.